Pak minuta më parë, në një komunikim me mediat ka dalë edhe përfaqësuesi i presidencës, zoti Afrim Kresniqi, ndërkohë që një deklaratë lidhe me këtë çështje sot ka bërë edhe zoti Enkeleda Libe, jurist, deputet i Partisë Demokratike. Do doja aty u kujtoja se vetëm pak minuta pasi zoti Halimi ka dërguar zyrtarisht letrën pranë presidencës duke kërkuar revokimin e propozimit nga kreu më i lartë i shtetit për numrin 2 të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Nga presidenca është njoftuar se zoti Bamir Topi nesër do të jetë në Maqedoni, andaj edhe mbledhja e planifikuar për të zhvilluar të mërkurën do të shtyhet për një ditë tjetër. Përbën një temë të rëndësishme për cilën sot në fakt shtypi i ka kushtuar shumë vëmendje, madje edhe analistët e njohur në vend kanë thënë të tyre në lidhje me këtë çështje. Në pritje edhe të njohjes me argumentat që kanë mbritur nga presidenca, unë të ftuar në studio kam analistin e njohur të përditshëm SMAPO, zotin Arjan Vasjari. Zoti Vasjari, më mbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën. Që një përzgjedhje që bëra edhe në kuadër të një editoriali që keni publikuar ditën e sotme për një vendim të parësyeshëm i shprehur ju nga presidenti i Republikës Bamir Topi. Në fakt, në thelb si e konsideroni ju këtë propozim të presidentit? Po, unë mendoj që betejë në tërësi e presidentit kësaj radhe është një betejë irracionale. Edhe mendoj që janë tre arsye të cilat sinqerisht më bën përshtypje se si zoti Topi ka nënshkaluar që në vështrimin tim është përgjithsisht i kujdesshëm. Më falni, jam i kujdesshëm për zgjedhjen e fjalëve, u shpreh beteja, pra ju e pranoni që është një le të themi iniciative e presidentit të Republikës për të tejkaluar një konflikt edhe në Këshillin e Lartë të Drejtësisë? Shko, nuk besoj që të ketë njeri i cili nuk e koncepton si betejë këtë zoti Topi. Çdo eufemizëm tjetër do të ishte krejt pa sens. Unë besoj që është një betejë e zoti Topi kjo. Ka qenë shumë e thjeshtë për ta perceptuar, për ta kuptuar, do qenë daljet e para pak ditëve të zotit Topi, dhe ligjërata e tij në vetvete, qoftë nga ana përmbajtësore, qoftë nga ana e approachit, ishte një lloj sfide ndaj majorancës, kur tha që në kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë është kompetencë për ta propozuar kryetari i shtetit. Unë them që është një betejë irracionale në tërësinë e saj për disa arsye. Mendoj që së pari është një betejë irracionale, po të kemi parasysh se zoti Topi është në postën e presidentit të Republikës, pra edhe në atë të kryetarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë deri në muajin korrik. Në muajin korrik ne do të kemi një president tjetër që do të thotë shumicat mobile që janë në këtë moment, pra 7-8, 8-7, 7-7, besoj që në muajin korrik nuk do të ekzistojnë më si tilla për shkaqe numerike, për shkaqe aritmetike. Kështu që nga kjo pikpamje besoj që ky është argumenti i parë, i thjesht aritmetik, i cili në vështrimin tim e bën irracionale, e bën të parësyeshme betejën e zotit Topi. Në radhë të dytë mendoj që betejë e zotit Topi është një betejë e cila do të vendosë në pozitë jashtëzakonisht vështirë antarët e KLD-s të cilët do të votojnë pro kandidaturën e zotit Topi, sepse ne thamë që në fillim që ajo është një betejë që do të thotë se në Këshillin e Lartë të Drejtësisë javën tjetër, pra nëse jo të mërkurën, 3 ditë më vonë, apo kur vi radha, nuk do të votohet realisht për zgjedhur nën kryetarin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, i cili në vështrimin tim është një post absolutisht indiferent në kuptimin i pas, lloj peshe specifike. Është zëvendësuesi i presidentit në momentin kur është presidenti. Pra përgjithsisht zëvendësit janë strukturë, janë ndërtuar si tillë për qenë parëndësishëm. Dhe në këtë kuptim votimi në Këshillin e Lartë të Drejtësisë nuk do të jetë një votim për nën kryetarin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, por do të jetë një votim që në një farë mënyrë do të shpreh mbështetjen e anëtarëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë për propozimin e zotit Topi apo kundër zotit Topi. Pra në një farë mënyrë duam do të përfshin vetë në një rezultat politik. Janë të detyruar, pra sjellja e zotit Topi, imponimi i kandidaturës nga propozimi, nga kandidaturës nga zotit Topi, jam i bindur që do t'i vendosë një situatë jashtëzakonisht vështirë, do t'i identifikojë politikisht, që do të thotë përpos besueshmërisë tyre si anëtar të një institucion më të rëndësishme të sistemit, do të komprometoj thellë funksionimin e atij si institucion. Jo vetëm të atij si institucion, sepse votimi do të jetë politik, pra në një farë mënyrë publiku do të arrijë të shikojë aty jo se si do të votojnë këta për një individ teknik, specialist, por do të votojnë për një subjekt politik. Dhe kjo është
për mendimin tim jashtëzakonisht e rëndë për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, por ama është një mesazh jashtëzakonisht i keq, gati diskreditues edhe për sistemin e drejtësisë në tërësinë e tij, sepse kemi parasysh që Këshilli i Lartë të Drejtësisë është parlamenti i gjyqësorit dhe në këtë pikpamje delegjitimohet jo vetëm Këshilli i Lartë të Drejtësisë, por edhe vetë sistemi i drejtësisë. Dhe në argumenti të tretë në vështrimin tim është që betejë e Zotit Topi është një betejë pa përmbajtje. Pra edhe fitoria e Zotit Topi, nëse do t'jetë, është një fitore pa përmbajtje. Është një fitore pa përmbajtje sepse është një fitore e cila në vështrimin tim është shumë e thjeshtë të klasifikohet edhe si jo luajale. Së pari, dhe së dyti është një fitore që nuk i duhet Zotit Topi. Unë mendoj që Zoti Topi ka mundësin, ka shansin që të impaktoj apo të sjellë publikut një model të ri fitore, një fitore që ka përmbajtje, një fitore jo me çdo kusht, jo me çdo çmim, një fitore e cila të ketë sens. Është paradhoma për dhomën e re në cilin ai do të hyjë, që është partia e re politike. Do të duhet një tranzicion i tillë. Në qoftë se pohimi juaj do të ishte i vërtet, kjo do të ishte tmerrsisht e rëndë, sepse unë besoj, ju, gjithë publiku, jemi të prirur besojmë ato që Zoti Topi ka deklaruar, pra në sinqeritetin e tij institucional, që unë do të vazhdoj të jem kreu i Republikës deri në momentin kur do të vijë që do të më zëvendësoj. Pa janë këto tre element që në vështrimin tim e bëjnë irracionale, e bëjnë parësyeshme. Ka qenë kushtëzuar presidenti i Republikës për të reaguar në këtë formë. Të kujtojmë që propozimi për nënkryetarin nis herët si një proces që me votimin e të njëjtës midis dy kandidaturave. Pra, në fund të ditës, a ka qenë i kushtëzuar dhe Zoti Topi për të reaguar në këtë lloj forme? Shiko, unë mendoj që Zoti Topi ka gjithë arsyet emotive, shpirtërore, quasi duash, për të reaguar ashpër. Mirë, po kjo do të vlente në qoftë se Zoti Topi do të ishte një person politik. Deri në momentin që nuk është një person politik, po është kryetari i shtetit, që do të thotë është personifikimi i unitetit të gjithëve, themi orientimi i tij politik, profilizimi i tij politik në këtë moment për mua nuk i shërben në mënyrë absolute Zoti Topi. Do të ishte kurioz Zoti Vasjari të dëgjoni se cili është argumentimi që ka presidenca lidhur me mënyrën se si është proceduar për propozimin e Eli Mustafait në postën e nënkryetarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Sapo ka mbritur edhe deklarata që ka bërë përfaqësuesi i presidencës Zoti Afrim Krasniqi. E ndjekim. Në deklaratat e zëdhënësve të kryeministrit dhe të vetë kryeministrit, pretendohet se presidenti ka shkelur kushtetutën duke propozuar një gjyqtar në postin e zëvendëskryetarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Për çdo person me njohuri minimale juridike që merr mundimin të lexojë vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2006, të cituar në mënyrë spekulative në deklaratat e tyre sotme, do të ishte papranueshme shtrembrimi dhe keqpërdorimi i këtij vendimi në përmbushje të synimeve të tyre politike. Gjykata kushtetuese në vendimin e saj ka rrëzuar ndryshimet që ju bën ligjit organik në vitin 2005, sepse me këto ndryshime të gjithë anëtarët e Këshillit të Lartë të Drejtësisë ktheheshin në zyrtar me kohë të plotë. Qëllimisht, nga mazhoranca sotme nuk përmendet dispozitivi i vendimit gjykatës kushtetuese, i cili në mënyrë konkrete ka shfuqizuar 5 nene të ndryshime në ligjin organik dhe ka lënë fuqi nenin 12, i cili në mënyrë të qartë shprehet se zëvendëskyetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë mund të jetë edhe një nga gjyqtarët që janë anëtarë Këshillit të Lartë të Drejtësisë, por me kushtin që në momentin e zgjedhjes së tij të jap dorëheqje nga detyra e gjyqtarit praktik që praktikisht është ndjekur sot dhe është rastin konkret në KLD. Ishte një përgjigje në termat e jurisprudencës. Përpara se të marr komentin tuaj, Zoti Vasjari, ka qenë deputeti i Partisë Demokratike Zoti Leda Libeaj për një pretendim mbi bazën ligjore në cilën përfaqësuesit e majorancës në Këshillin e Lartë të Drejtësisë kanë kundërshtuar të propozim. E ndjekim për ta bërë komentin gjithëpërfshirës. Nëse ndodh që një gjyqtar zgjidhet nënkryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, akti i parë që duhet të bëj është të jap dorëheqjen nga detyra e gjyqtarit. Çfarë pasojë do të kishim në këtë rast? Do të kishim pasojën që nga 9 gjyqtarë, të cilët përbëhet Këshilli i Lartë i Drejtësisë, numri i tyre do të zbrisë në 8. Ndërkohë që kushtetuta përcakton edhe numrin 9 si numër kushtetues në këtë rast. Një antari që vjen nga radhët e gjyqësorit i mbaron mandati në rastin kur ai nuk
gëzon më cilësinë e gjyqtarit. Në qoftë se do të imagjinonim skenën sipas së cilës një gjyqtar propozohet si nënkryetar e për më tepër zgjidhet edhe si nënkryetar, do të thotë që në momentin e parë ky gjyqtar pasi të ishte zgjedhur si nënkryetar do duhet të hiqte dorë nga detyra e tij si gjyqtar. Në këtë rast, efekti menjëhershëm do të ishte që me humbjen e cilësisë e gjyqtarit do të humbte dhe cilësinë e antarit i KLD-s. E duke i mbaruar mandati si antar i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, absolutisht edhe zgjedhja eventuale e tij si nënkryetar do të ishte e pavlefshme. Tashmë me kushtetutën e re janë së paku 2 antarë, në mos gaboj, që janë zgjedhur nënkryetar të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, zoti Panda fillimisht e më pas dhe zoti Spahiu, që jo thjesht dhe vetëm për traditën parlamentare, jo vetëm për traditën institucionale, por se ka qenë dhe është e do të vazhdoj të jetë një detyrim kushtetues dhe ligjor që për zgjedhja do duhet të jetë një prej 3 antarëve të zgjedhur nga Kuvendit. Ishin këto pretendimet e profesuesit presidencës, pretendimet e profesuesit majorancës. Ju jeni vetë jurist në formimin tuaj? Padyshim ka një paqartësi, ka një kontradikt, sepse zoti Krasniqi në deklarimin e tij padyshim përmendi dispozitën 12 për ajo që cili nuk është ndërhyrë, e cila i jep mundësi gjyqtarit që të kandidojë për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, por me kusht që kur të zgjidhet ai të heqë dorë nga detyra e gjyqtarit. Problemi është që në momentin që ai dorëhiqet nga posti i gjyqtarit, atëre cili do të jetë numri i gjyqtarëve, cili do të jetë numri i gjyqtarëve, statusi dhe numri i gjyqtarëve brenda Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Kjo është ajo, domethënë, për ta thjeshtuar fabulën, gjithë konflikti, po i quajmë kushtetuese, në thonjza kushtetuese, sepse në fakt betejë nuk është absolutisht kushtetuese. Në vështrimin tim është një betejë qartë e pastër politike, të gjitha përpjekjet, tentativat e dyja palëve për ta impostuar si tillë, në vështrimin tim janë pas një lloj sensi, sepse fjala vjen nëse majoranca do të kishte kundërshtie siç ka në aspektin kushtetues, atëherë mund t'i drejtohej gjykatës kushtetuese, e cila mund të shprehë mbas 3, 4, 5 muajsh rreth Por majorancën ka folur një gjykata kushtetuese për të njëjtën. Okej, po kjo nuk ja ishte drejtë, domethënë gjykata kushtetuese përse mund të shprehet për rastin Parlamenti, nëse gjykata kushtetuese do të thotë që vendi në kryetar të Këshillit të Lartë të Drejtësisë është antikushtetues, po quajmë pra procedura etj, atëherë Parlamenti fare mirë mbas 3-4 muajsh etj, mund të procedonte etj. Por unë besoj që nuk është fare dhe nuk besoj të ketë dikush dyshim që kjo është një çështje kushtetuese, një çështje ngushtësisht politike, si e tillë do trajtohet dhe si e tillë do të përfundojë. Them do të përfundojë sepse nuk kam kurrë të them si e tillë do të zgjidhet. Pra nuk mund të parashikoni se ç'mund ndodh në mbledhjen e ardhshme të KLD-s. Në rast se edhe me një shumicë thjesht kalon ky propozim i presidentit të Republikës, menjëherë do të krijohet perceptimi që kemi një nënkryetari i cili ka ardhur në shkeljet kushtetutës nga ana e majorancës, pavarësisht se presidenti i Republikës deri në korrik mund të mbrojë vetveten, sepse më pas nuk do të jetë në këtë cilësi. Padyshim, është një situatë e cila nëse do të procedohet ashtu si palët, apo si presidenti i Republikës këmbgul të jetë, është një lëvizje e cila besoj do të afusi në impas, në një problem Këshillin e Lartë të Drejtësisë, i cili në të gjitha rastet mendoj nuk do të zgjidhet, sepse është e sigurt që mbas muajit korrik në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, majoranca do të shpërishen, pra do të kemi riformatim të majorancave, dhe do të ngelet si problem brenda majorancës, por do të zgjidhet mendojnë politikisht mbas zgjedhjes presidentit. Mbas zgjedhjes presidentit. Unë thash që në kryet herës mbritëm deri në këtë moment konflikti majorancë dhe presidencë brenda Këshillit të Lartë të Drejtësisë, mirë po që herët lindi kjo problematik. Që kur u propozuan 2 kandidaturat, Elvis Cefa i Partisë Demokratike dhe kandidatura Arjan Vishës nga Partia Socialiste. Një zgjedhje për cilën zoti Rama ka marrë kritika edhe nga vetë brenda opozitës, pasi për hir të disa parimeve, cilave kjo opozit i ka qëndruar si pjesë, si shtylla kryesore të luftës së saj ndaj majorancës, parimi që u shkelën për hir të disa llogarive për të marrë vota edhe në kampin kundërshtar. Si e gjykoni ju këtë zgjedhje të Partisë Socialiste dhe të vetë kreu Dedi Rama? Shiko, zgjedhja më saktë për zgjedhja e zotit Visha nga ana e Partisë Socialiste, për të që më ngre pikë pyetje shumë të mëdha mbi
nuk do ta quajmë mbi moralin e Partisë Socialiste, po do të ngritet pikpyetje të mëdha mbi kauzat mbi të cilat ajo ka mbajtur në një farë mënyrë jetën e saj politike apo betejën e saj politike në këtë periudhë. Megjithatë, jam i prirur që të kem një vështrim pak të ndryshëm në raport me kandidimin, me betejën, me përplasin që ndodhi në parlament para 2 javësh, kur ballafaquan Elvis Shefa dhe zoti Visha. Në vështrimin tim, pra duke lënë atë që bëri opozita, unë mendoj që mazhoranca e administroi taktikisht në mënyrë të gabuar, në kuptimin e moralit politik keq dhe në kuptimin politik shumë keq. Referoni procedurës? Gjithë ngjarjes në kompleksitetin e saj. Përse e them të? E them sepse unë mendoj që mazhoranca ka nevojë të testohet. Kjo është një mazhorancë që ka nevojë të testohet. Kjo është një mazhorancë e cila është një mazhorancë e brisht, është një mazhorancë e cila nuk mund t'i lejojë vetes që të shkojë në betejën për presidencin e pa testuar. Ishte kjo kauza për të testuar mazhorancën? Ishte kjo mënyra? Edhe kjo ishte një mënyrë, edhe kjo ishte një shans, edhe kjo ishte një mundësi. Shiko, Sonila, unë mendoj që mazhoranca në tërësinë e saj ka shumë nevojë të na jap prova që nuk është një mazhorancë numerike, por është një mazhorancë politike. Që do të thotë se duhet ta kërkojë. Zoti Rama e nisi si një betejë numrash. Kështu që edhe kundër përgjigja ne prisim të ishte po në të njëjtën domenë. Nuk mund prisim morale. Jam shumë dakord, por ama këndvështrimi i opozitës është një këndvështrim më i përligjur në një farë mënyre. Opozita luan komode, luan fushën e saj. Unë mendoj që mazhoranca nuk ishte asnjë lloj arsye përse të krijonte një problem me çështjen e mënyrës votimit. Për mua ishte një problem i stisur, një problem deri në një farë pike, dhe pastaj u shndrua një problem jashtëzakonisht negativ. Përse u shndrua një problem negativ? Sepse në qoftë se opozita pretendon që në fletët e votimit të mos ketë firma, të mos shënohet asnjë gjë, ky është një pretendim ndonjë luajal, apo jo? Është një pretendim tërësisht luajal, sepse në qoftë se dikush, sepse dëgjova edhe përfaqësues të mazhorancës të thoshin po kështu është vepruar për 20 vjet në Shqipëri, atëherë unë them që kjo është histori, nuk është argument. Argumenti ballafaqohet me standardin, ballafaqohet me parimin, dhe askund në asnjë vend nuk mund pranohet që në fletën e votimit këtë çnime. Ka që vërtet është kjo sa në çdo ligj elektoral identifikimi i fletës votimit e bën automatikisht pavlefshme. Për kryeministrin Sali Berisha, ky lloj pretendimi i opozitës më shumë që një alibi, sepse vetë opozita nuk ishte bindur për të shkuar me Arjan Vishën dhe për të marrë atë lloj shumice që ajo. Okej, në rregull, nëse ishte alibi për opozitën, atëherë ç'të keqe kishte që Partia Demokratike ta plotësonte këtë si kusht të opozitës. Votimi elektronik e shmangte frikën e ndonjë shënimi në flet apo ekzekutimi me një buton pastron çdo lloj dyshimi. Në rregull, por nëse do të ishte kështu, këtë ka pretenduar zoti Berisha. Okej, jam dakord. Nëse do të ishte kështu, pra vetëm kështu, atëherë lind një pyetje natyrshëm, po mirë, përse shumë parlamente në botë, një pjesë shumë e madhe e parlamenteve në botë e kanë votimin elektronik, po kanë dhe votimin me kuti. Pra unë mendoj që votimi për zotin Visha ishte për Kam përshtypjen se nuk kanë dhe një lloj krize besimi e cila po bëhet specifike, unike, sui generis për Shqipërinë. Kjo është madje së bashku kemi konsumuar për kaq kohësh dhe kemi thënë në qoftë se nuk zgjidhet kjo, dhe tashmë kjo nuk zgjidhet, në qoftë se nuk zgjidhet kjo, ne nuk ecim para. Por isha duke reflektuar me votimin, pra unë mendoj që taktikisht e menaxhoj keq, sepse mazhoranca duhet të kërkojë, të insistojë të testohet. Pra testohet, të shikojë se sa kohezive është brenda saj. Nuk mund të shkohet në datën në korrik me deklarimet e kryeministrit që sondazhet na nxjerrin para Partisë Socialiste. Në datën 13 korrik është një betejë e cila para se të shkohet atje, mendoj që është e nevojshme të verifikohet. Paraprakisht është njësoj si të shkosh në një ndeshje, ndërkohë nuk pranon të bësh check-up nëse je i gatshëm për të futur në atë betejë apo jo. Mendoj që sepse dhe
arsyeja apo ngjitësi që do të mbaj bashkë të vota brenda maggjorancës apo brenda opozitës nuk mund testohet me një letër lakmuse siç ishte ajo për anëtarin e Këshillit të Lartë Drejtësisë. Pra arsyet nuk janë të njëjta. Shiko, në rregull. Do të ishte thjesht një betejë më shumë në kampin e opozitës që thjesht do intimidonte, por nuk do të thoshte shumë për mënyrën se si do të votohet për presidentin. Okej, në rregull, po ky është një arsyetim opozitar. Dhe unë jam dakord që me këtë arsyetim opozitar ne jemi në rregull. Problemi është që maggjoranca, nëse kishte garanci që kishte shumicën, atëherë unë mendoj përse nuk ja plotësoi këtë kërkesë absolutisht legjitime opozitës. Por ju, ka garancit maggjoranca për një shumicë? Po i referohem tani garës më të ardhshme asaj për presidentin. Kjo është një pikë pyetje e cila edhe nëse nuk e kam mund, është maggjoranca që më indukton. Për shembull, nëse rikthemi pak javë më parë, nuk kuptoj përse maggjoranca duhet ta kthente në një casus belli çështjen e mandatit deputetës së seri, për shembull. Praktikisht sot, dje, pra kur u zgjidh kjo si fabull, çfarë bëm, çfarë arritëm? Arritëm një gjë të cilën mund ta kishim arritur fare mirë 2 javë më parë, 3 javë më parë, pra kur ndodhi ajo si ngjarje, dhe kishim zgjidhur si fabull. Atëherë logjika është kjo. Maggjoranca donte që ta shtynte këtë si zgjidhje mbas votimit që ndodhi, në mënyrë që të kishte të sigurt që do të kishte një shumicë e cila nëse do të vinte zoti ekonomi, nëse do ishte zoti ekonomi, atëherë mund ta rrezikonte maggjorancën. Është një deduksion shumë i thjeshtë, është një silogjizëm shumë i thjeshtë, cilin nuk e bëjmë vetëm ne, po e bën çdo qytetar i thjeshtë. Pra, duke u nisur nga këto indicie, nga këto element, unë mendoj që ndihet një lloj pasigurie në radhë të maggjorancës dhe pikërisht për shkak të kësaj pasigurie, unë mendoj që maggjoranca duhet urgjentisht, dhe ky ishte një rast shumë i mirë, i cili padyshim nuk mund të ishte një tregues matematikor, aritmetik se çdo të ndodhë në muajin korrik me presidentin. Por më thoni, a ka një rast tjetër, një mundësi tjetër, maggjoranca ku të testohet, të di se sa është realisht maggjoranca. Mos harrojmë që deri në korrik ka shumë gjase që ndodhin lëvizje. Në këtë lloj arsyetimi përfshini maggjorancën në tërësi, Lëvizjen Socialiste për Integrim, PD-jun, apo flisni vetëm për Partinë Demokratike? Jo, unë flas për maggjorancën. Partia Demokratike nuk është maggjorancë në parlament. Ne kemi një maggjorancë, kemi një aliazh forcës politike, që shkojnë nga e majta në djathtë, dhe ato duhet testohen si tilla. Pra, unë nuk mendoj se duhet testojmë Partinë Demokratike, sepse nuk arrim dot ta testojmë. Pra, unë mendoj që ne duhet testojmë. Pra këtë pyetje sepse zoti Rama ka bërë një apel përpara 2-3 ditësh të gjithë atyre forcave brenda maggjorancës së shprehoje, ashtu dhe si forca tjera jashtë maggjorancës, të cilat duhet të mblidhen për të rrëzuar këtë regjim. Madje ka shkuar më tej duke dhënë idenë që në 28 nëntor. Padyshim, kjo është një retorikë të kaluar, kjo është një retorikë tmerrsisht e kaluar zoti Rama, e cila nuk vlen, po sidoqoftë vën pjesë brenda diversionit normal politik që bën një opozitë. Unë e kuptoj këtë, por mendoj që qasja, logjika, aksioni politik i maggjorancës duhet të ndërtohet i pavarur nga i opozitës. Pra e kam ngull sepse kam thënë disa herë dhe duhet ta them përsëri. Maggjoranca duhet të testohet. Nuk mund të shkojë, ajo mund të shkojë. Ka vendosur të shkojë. Ka vendosur të shkojë, le të shkojë, por unë mendoj që një maggjorancë serioze, përpara një betejë serioze, duhet bëjë një testim serioz, në mënyrë që të bindë së pari. Me sigurim mos i ka bërë këtë llogari. Në rregull, po nëse i ka bërë nuk do të bëj testet publikisht. Edhe sondazhet që na citohen nuk kanë transparencë publike se si janë realizuar, po ja që na serviren si shifra. Në rregull, domethënë, por unë mendoj që përveç bindjeve të kryeministrit ka nevojë që edhe shoqëria të krijojë bindjen e saj. Dhe shoqëria tashmë nuk mund të krijojë bindjen e saj. Po e ka opozita mundsinë, mund të kërkojë një mocion mosbesimi ndaj kryeministrit vendit. Ja një formë testimi. Pra, është opozita jo e cila duhet ta kërkojë. Nuk besoj që duhet jetë maggjoranca të marrë një nisëm për treguar nëse apo nuk ka numra. Por unë mendoj që nuk ka interes opozita të provojë se sa koezive është maggjoranca. Atë pse maggjoranca do ta bëj publikisht të gjë. Cilin? Për të testuar se si po shkon deri në korrik, sepse duke njohur patologjin, duke u diagnostikuar ajo si patologji, mund të gjesh dhe terapinë. Besoni që mund ta bënte në Shqipëri këtë gjë? Pra të maste forcat e saj. Okej, por besoj që ne këtu në forcat janë marrë gjithmonë në mënyrë okulte të paktën kaq vite demokratike. Jam shumë dakord, e kupton, por unë mendoj që ne në këtë tryezë jemi në një nivel kualitativ më të lartë. Pra ne të pak nuk kështu shpresoj. Nuk po flasim në kushtet e real politikës atëherë. Jemi në kushtet e unë mendoj që një politik, domethënë, por jo, në këtë rast është edhe real politik kjo, ky lloj testimi i domosdoshëm i maggjorancës thash. Kjo maggjorancë në këtë moment nuk të krijon bindjen që është si e tillë. Sepse po të them, 50 plus 1, 71 deputet nuk përbëjnë maggjorancë.
quhet prag psikologjik. Ky është problemi. Megjithatë, edhe për të prag psikologjik, i cili fal Zotit për majorancën, në një farë mënyrë i erdhi nga qielli, i erdhi Zoti Islami, sepse nëse nuk do të ishte ashtu, atëherë majoranca. Nuk e dim si do të ishte sjellë Lëvizja Socialiste për Integrim. Lëvizja Socialiste për Integrim, pavarësisht pjesëmarrjes votim apo jo, ka bërë një deklaratë qartë. Në qoftë se nëse do të votojë me kuti për Zotin Visha, unë do të votoja për Zotin Visha, tha ministri Naço. Pra, nuk e dim, jemi në dominin e sigurimit. Pra, pikërisht pse jemi në paqartësi, unë mendoj që për të marrë qartësi është detyrë e majorancës. Pra, për të dhënë qartësish është detyrë e majorancës. Opozita është në një lojë të saj krejtësisht luajale, bën diversionet e saj, bën testimet e saj, bën provokimet e saj, por ama në fund, në korrik, do të votohet për, si tha kryeministri, për një kandidat të Partisë Demokratike. Po, kryeministri është i sigurt të gjera komunikuar sot dhe me gazetarët. Unë dua ta çoj edhe më tej bisedën. Sot është zhvilluar një takim në selinë e Partisë Socialiste midis 3 ambasadorëve, ambasadorit Arvizu, ambasadorit Bashkimit Evropian dhe ambasadorit Prezencës OSBE-s, cilët kanë folur të paktën tematika e bisedimeve me Kreun Socialist, ka patur në thelb të saj situatën më të fundit krijuar në votimin për nënkryetarin e KLD-s, apo edhe çështje tjera të reformës zgjedhore, reformës parlamentare, të gjitha në dritën edhe të zgjedhjes së presidentit në muajin korrik. Ne ndjekim deklarimet që janë bërë një herë pas këtij takimi për të vijuar komentin në studio. It was a real tour de horizon. We covered a lot of territory. We talked about the Cesare case, the nomination, the High Council of Justice case, talked about progress on the Electoral Reform Committee, the Parliamentary Rules of Procedure Committee, the Presidential. Kemi prekur shumë çështje. Folëm për çështjen Cesari, kandidaturat për në KLD, progresin e reformën elektorale, rregulloren e parlamentit, zgjedhjen e presidentit. Për të tre ne, trojka që jemi në Shqipëri, është e rëndësishme që të dëgjojmë zërin e liderëve dhe partive dhe atij të opozitës. Folëm për çështje për të cilat dhan pikpamje tona të sinqerta dhe ne ndam qëndrim të përbashkët se duhet dialogu parlamentar dhe një performancë më e mirë institucionale, një politikë më civilizuese që të jetë në dobi të popullit. Nesër do të kemi një takim me kryeministrin Berisha para se të largohen për një vizitë në SBA. Ishte një takim produktiv, të dëgjoni mendime të ndryshme dhe të gjenim pikat e përbashkëta për të ecur përpara. Ishin këto deklaratat e ambasadorit amerikan, natyrisht në emër të trojkës. Si shikoni këtë rol të ndërkombëtarëve në kushtet kur konflikti majorancë opozit ndizet me një iskër të vogël fare? Shiko, për çështjen e presidentit, unë mendoj që faktori ndërkombëtar do të ndikoj, po do të ndikoj deri në një farmase. Për të korrektuar, për të zbutur, themi, pozicionet e palëve, ose më saktë në këtë rast për të korrektuar, apo për të zbutur pozicionet e Partisë Demokratike të majorancës. Megjithatë, unë mendoj që ka një fenomenologji politike këtu shumë interesante për të analizuar, për të parë, sepse për ndryshuar se kemi në ndodhë, por e kanë ata. Në politikë, s'me ne kemi diskutuar disa herë këtu bashkë, në politikë funksionon ose mbi rregullin e përputhshmërisë ose me rregullin e mbivendosjes, dhe këtu kam parasysh interesat. Pra, ose do të funksionojnë mbi rregullin e përputhshmërisë interesave, gjë që këta nuk e bëjnë dot, sepse janë pa kultivuar etj. Ose do të funksionojnë mbi rregullin e mbivendosjes interesave. Kjo është shumë e lehtë dhe këta këtë bëjnë. Normalisht, meqense nuk bëjnë dot të parën dhe zgjedhin këtë dytën, atëherë një politikë e cila ka intencionin për të përmirësuar, sepse unë sidoqoftë besoj që mund të përmirësohet politika, atëherë është një rregull i tretë, i cili është rregulli i alternancës, i integrimit, që do të thotë të integrojnë interesat e palëve. Për sjell një shembull për ta thjeshtuar këtë. Tek presidenti i Republikës, mbase të gjitha palët biem dakord, përfshi edhe opozitën, që presidenti ta zgjedh Partia Demokratike. Por ama ta zgjedh Partia Demokratike do të thotë deri ta zgjedh Partia Demokratike. Pjesa tjetër do të thotë që duhet të respektojmë, pra jemi tek integrimi, te alternanca interesave, duhet të respektojmë një opinion apo një interes më saktë të Partisë Socialiste, që do të thotë nuk pranojmë që të jetë një individ i ambalazhuar politik, por preferojmë, duham
një individ i cili tjetë mbi palët. Pra, ta zgjedh, ta identifikoj Partia Demokratike, por tjetë mbi palët, pra që të ofroj besueshmëri edhe për opozitën. Se sa të arrin këtë palët. Ka gjas një figurë e Partisë Demokratike, profili lartë, profili ulët, profili mesëm, të marrë një lloj besimi, një konsensus i përraprak edhe tek opozita. Unë prandaj thash që ose do të operojmë mbi rregullin e përputhshmërisë, këta se bëjnë dot, ose mbi atë të mbi vendosjes, ose të alternanca. Unë besoj që faktori ndërkombëtar në këtë rast, unë besoj që do të ndërhyjë dhe ne do të modeloj sjelljet, do të heqi s'dua, se jemi të rinj nuk dua. Njëra palët nuk dua dhe tjetra nuk dua, nuk kemi shans për tek anjoziteti këtyre do të kalojë dhe unë mendoj që palët do të shkojnë tek Partia Demokratike, mos ngarkojmë me faj opozitën, pra majoranca, do të shkojë drejt një pozicioni i cili do të jetë jo më pranë opozitës, sepse këtë nuk e bën majoranca, nuk është në vetdijen e saj, por do të jetë më pranë faktorit ndërkombëtar, që nga ana e tij do të jetë një pozicion edhe më pranë opozitës. Deri në këtë moment ose deri në këtë nivel, deri në këtë vijë, unë mendoj që do të ketë impakt si edhe faktori ndërkombëtar, që nuk është pak, sepse nëse do të jemi ose do të shkojmë në datën 13 me pozicionet radikale të palëve, atëherë kjo në vështrimin tim do të jetë e tmerrshme për vendin në radhë parë. Do të thoshte dhe për mënyrën se si do të shkonim në zgjedhjet e 2013. Dhe sa do ta thosha, ky është një problem shumë i madh, sepse do të na çonte në një klimë të thellë tensioni, mosbesimi e konflikti në zgjedhjet e 2013-s, që mendoj nëse do të shkonim me këtë lloj fryme në 2013-ën, mendoj që është realisht të përdorim termin fatale nëse do të shkonim deri në 2013-ën me këtë lloj sjellje. Por mendoj më lejohet fantazoj, kam dëshirë fantazoj, që ne do shkojmë tek presidenti i Republikës në pozicione më të zbutura dhe po ta shikoni edhe zoti Berisha, pavarësisht leksikut të tij, ka një lloj korrektimi, domethënë, i cili ndihet në tonalitetet e tij, në nuancat e tij, në tonalitetet e tij, ndihet që ka ndryshuar dhe unë besoj që do të shkojmë drejt kësaj pikës, pra drejt rregullt të alternancës të integrimit të interesave në momentin e zgjedhjes presidentit. Megjithatë, opozita e dha një shenjë të mënyrës së sjelljes së saj të paktën nga ky moment e tutje, siç është rasti i propozimit të Arjan Vishës për antar Këshillit Lart Drejtësisë, ku kërkoi vota edhe në domenet pa imagjinueshme të majorancës. Madje u aludua në shtyp se pati edhe një lloj shkelje syri shumë të kujdesshme ndaj Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë rast. Çka do të thotë që opozita mundet të ketë kaluar tashmë nga një betejë politike e pastër, radikale për sa kohë ajo ka qenë, në atë të trafikut të votës. Dhe në rast se kjo ndodh, atëherë duke njohur që distancat midis dy palëve janë jashtëzakonisht të ngushta, na çon më shumë drejt konfliktit sesa drejt nevojës për gjetur një konsensus. Pra që palëve mund të interesojnë mbajtja e konfliktit. Mund të jetë edhe ky një version. Padyshim unë mendoj që logjika e konfliktit nuk është logjikë e vetëm njërës palë. Është një logjikë zinxhir, e cila ose induktohet në një moment caktuar nga një palë ose nga pala tjetër, pa mjafton rezonon nga gjitha anët. Mendoj që në të gjitha rastet, pavarësisht se fryma konfliktuale opozitës është e qartë për 2 vjet me radhë bojkotoi parlamentin, pra për pos arsyeve të saj, të cilat edhe mund t'i mirë kuptojmë. Linja antagoniste, linja anti-institucionale saj, ishte një linjë e cila na provoi se edhe opozita është, themi, intransigjente. Me këtë duhet të qartësoj një herë mirë që përgjegjësia kryesore është e majorancës. Dhe këtë nuk duhet të krijojmë asnjë alibi te publiku. Pjesa kryesore e përgjegjësive në një sistem demokratik është e majorancës. Tani, nëse palët kanë intencionin të shkojnë të tilla drejt, sepse atë po e marrim si vitin zero, korrikun e presidentit, pra nëse palët kanë intencionin të shkojnë me frymë konfliktuale në muajin korrik, unë nuk e besoj këtë. Nuk është në interesin asnjërs prej tyre që të shkojnë në mënyrë konfliktuale. Ky është një vit që ka një simbolik të madhe. Dhe unë mendoj që këtë vit, mendoj për herë të parë, ndoshta partitë politike do ta respektojnë simbolikën. Është një simbolikë e cila nuk lidhet vetëm me 100 vjetorin, sepse nganjëherë duket disa klishe, disa retorika, cilat duken edhe banale. Kemi nevojë dhe ne për referenca, është shumë interesante, kemi nevojë për referenca historike të cilat i shkelim. Unë mendoj që këtë vit çështje identitare. Padyshim, po përpos kësaj është edhe një interes shumë i madh që është aktual, që është çështja e integrimit, dhe nuk besoj se secila nga
ndonjëra nga palë do të ketë kurajën politike Mbaj kostën. që të futet që t'i futet sërish konfliktit, sepse mendoj që tashmë publiku ka shumë të qartë, ka shumë të thjeshtë për të identifikuar se cila është pala që e provokon konfliktin, cila është pala që ka dëshirë të ndodhë konflikti. Jam i prirur të besoj që nuk po shkojmë në frymë konfliktualiteti qoftë për presidentin, qoftë edhe për vitin. Apo edhe për 2013. Padyshim janë të lidhura, sepse në qoftë se ti nuk shkon në mënyrë konfliktuale drejt presidentit, do të thotë që rritet klima e besimit, pra presidenti do të jetë mbi palët, në qoftë se do të kemi të themi një lajm të mirë nga Europa, do të thotë që ai është një lajm i mirë i cili është produkt i kontributeve edhe të opozitës padyshim, do të jetë një lajm i mirë i cili na bën të besojmë, të shpresojmë se në 2013 ne do të kemi një proces elektoral të qetë, normal, aq normal sa mund të jetë për këtë vend, por çdo qoftë normaliteti jon me gjithë variablat e tij, ngel një normalitet të cilin ne e pranojmë kështu si e kemi, mjafton që mos të jetë një normalitet si i 2009-s apo i zgjedhjeve të një vitin parë zgjedhje lokale. Do doja të amen në këtë rast, sepse urojmë të gjithë, për shumë arsye ndodh pikërisht kështu. Na kanë dalë, domethënë, parashikimet, në këtë vështrim na kanë dalë parashikimet bashkë, kemi biseduar. Dhe besoj që do të ndodhë kështu, jam i prirur të besoj që do të ndodhë kështu. Unë ju falenderoj, zoti Vasjari, për kënaqësinë që më jep në gjithë një. Teksa vini në studio për të komentuar këtë aktualitet politik në këtë ditë të jetë rëndësishme dhe decizive. Faleminderit.